Në kohët e sotme, ku indiferentizmi preket fare let, të bënd të ndjesh vetëm në mes të oqeanit, familje Hymerllari është një nga ato shumë familje rome që jetojnë në kushte minimale me shumë mungesa e halle mbi shpatulla. Ne cilë gjimë jemi nga fushkruje, po jetojnë këtu në Shkodër se këtu hajmi të shobë, të më thanë, se s'kena fushkruja është e vogël shumë. Shkodër është përne që jetojnë, jena me barake, me kacoj, si thëmë. Bredhëm shumë me hekra, me dronë shumë. Kam 4 fëmi. Unë 2 fëmi I kam të smurë. Ato nuk flasin, nuk ninë. Në ato nuk janë për punë. Qa bre baba vetë, hajmë bukë neve. Me përpunësin në përkëmbë, me 2 fëmi që ka nevoj për shërbim të veçantë, duket si një halë më shumë të lëvis tokën në këmbë. Daimi, fëmija I vogël I familjes Hymerllari, ndërsa poloste me shokët e ti, humbe kulibrin dhe bie nga një lartësi prej afro 9 metrash. Daimi ishte të lujtë atje, ishte të lujtë. Daimi saj pak shu atë apartamentit atje që ishte të lujtë me kalamajt. Mu moren mend, tha Daimi. U rezova, tha. Ka shku I fëmi të vogele ka patje, ka shku ke kuna Daimi, hajde tha se kara Daimi. Unu habita, isha të qajtë. Se thashe, hiku djali. Më ka hik djali, thash. Isha tu qajtë shumë për djalin. Pa një farë, ne kujtëm se këj diqë, ke prasish. Në asirin kësho, ku shumë këj ka fiturit kognifi e kësho. Tu hëllë ujë kësho në marë, e kapim, e morim vajnë ti në gëzimin, me makin të bedë, e këra se këtë spital. Daimi erdi me një frakturë femurit, ose të thymi e kofshës. Me zhvendosje të plot të kockës dhe me shkurtes. Kocka e kofshës ka kënë komplet të zhvendosën vendit. E ka pikër e dëtora Arturi, e rrugë dhe fjerë ka në këshu, ma ne e fudim të hekra këshu, në dy kire gjysë, kudra pesh, me dhimi shumë, me shumë dhimi. Kishte dhimi e kina bua terapin, si e, si e shkru në mjeku, edhe qëtësusa, që I kina bëjë qëtësusa? Normalisht është një periudhë jo këndshme e pritjes për operacionin, sepse fëmija vetë ndërheqi, vetë në qëtësi, por nuk është I zilën dhe është në regjim shtratit. Kur e kena sel këtu, mas I ore këshu që e kanë bëjë, e kanë rrugulluj fije djali me gjilpona me gjona, erdi djali ta mamë nga menja. Edhe ishte të tregu për mu, o na fa, se u rezova tje unë, tha. Qa kërkova unë atje, tha. Bashkia Shkodrës zhvillon një kamp veror për fëmijët e familjeve në nevoj, dhe Daimi është pjesë e këti kampi. Por atë mëngjes, a I nuk do t'ishte prezent si gjithë shokot e ti. Unë punoj pranë qendrës komunitare nr. 4 për familjen të Bashkisë Shkodër dhe pozicioni punës është oficer për fuqizimin arsim. Ne po zhvillojmë kampin veror aktualisht për gjithë familjet në nevoj të qendrave komunitare të Bashkisë Shkodër, gjithashtu dhe për fëmijët rom dhe egjiptian. Dhe Daimi ishte një ndër fëmijët që marrin pjesë në këtë kamp. Daimi është fëmija ndoshta ndër fëmijët më të qetë të kampit. Është ndër fëmijët më të bindur, I ëmbël dhe flet rrallë, edhe pak, nuk komunikon shumë. Por në atë që komunikon, të bën të ndihesh mirë. Daimi ka dhe dy vëllezër të tjerë, të cilët nuk arrin të shprehen, nuk flasin dhe nuk dëgjojnë. Edhe një motër, të cilën gjithashtu e kemi mbështetur tek procesi I edukimit. Daimi është I vetmi djali I familjes, I cili nuk e ka këtë problem. Dhe ne, duke patur parasysh që dy fëmijë tjerë kanë kemi një problem të tillë, mësuesja mbështet se bashkë me mua jemi munduar që Daimin t'i japim më shumë shans në mënyrën e komunikimit, duke I ndenjë më afër si në qendër, po ashtu edhe në shkollë, në mënyrë të tillë që të mësoj edhe shprehit, mënyrën e të shprehurit pak më ndryshe. Shumë shumë I dashur është, e doj gjithë Daimin. Anila marron për Daimin. Edhe shkollë që shkon Daimi, e dojnë gjithë atë mësuesit Daimin. Daimi ka kenë me ne gjatë gjithë ditës, para se të ndodhte aksidenti I tij. Dhe të nesërmen, kur ne prezentohemi në kamp për të tërhequr fëmijë tjerë për të vazhduar ditën e dytë të kampit veror, na thonë se Daimi është shtruar në spital sepse ka thyrë këmbën dhe kishte rënë nga një lartësi pothuajse 9 metra.
Atëherë, në momentin e parë që më thanë se Daimi ka rënë, e parë nuk don ta besosh, sepse thua janë fëmijë, mirë po asnjëherë nuk shkojmë te ajo pjesa që inshallah nuk është dëmtu shumë. Mirë po nga mënyra se si po ma tregonin edhe fëmijë tjerë që janë pjesë e kampit dhe që ne ishin në kamp bashkë me ne, bani me kuptu që nuk është thjesht një rënje që mund të kaloj. Nuk bëhej fjalë për një thyrje të thjeshtë të këmbës, por për një ndërhyrje kirurgjikale, ku kostoja nuk ishte e vogël. Në tha doktor Arturi, ky tha, me alqisa më kështu nuk bëhet, ky da tha vetëm me pllaka, se i ka kamë kesh shumë thymë. Problemi është që në sistemin tonë shëndetësor, mungesat në materiale ortopedike janë të vazhdueshme. Dhe, duke qenë që Daimi kishte nevojë për intervent kirurgjikal me materiale ose sinteze, pllakë dhe vida, atëherë, unë ju rekomandu që duhet të siguroni materialet e ose sintezë dhe çdo gjatë tjetër garantohet me u bënë spitalit tonë. Do rinë të djali shumë po, qëtëmë, s'kishin e. S'kishin. Me ku të ndishim 100 negativ, 200 negativ, 500 negativ, 1000 negativ, kur të bëtë të djali? Ose u bëtë, ose u bëtë. Paracioni Daimit ishte keqë shumë. Kërkon të shumë lekë. Unë thash, s'kam. Si me ja bëtë djali. Unë sa për vetë ti me djali për mu kishte hikë. Normalisht janë materialet kushtueshme, janë titaniumit dhe vlera tyne shkon gjithmonë në rritje si mas tregut, si mas kompanive që i binë, kështu që nuk është një shumë e vogël për bugjetin e cilës dhe familje. Të tronditur nga situata dhe për më tepër pa para, çifti Hymerllari menduan për Anila Prendushin, që nga thjesht një punojse bashkisë, ishte kthyer për ta një mikesh, që gjente gjithmonë kohë për t'i dëgjuar dhe ndihmuar me aq sa kishte mundësi. Printerit e Daimit shpeshherë janë bërë pjesë aktiviteteve në qendër. Gjithashtu janë bërë pjesë edhe pjesë e mbledhjeve që janë bërë me stafin pedagogjik në shkollën Salo Halili. Dy printerit e Daimit janë shumë bashkëpunues. Kjo gjë është vënë re edhe në gatishmërinë e tyre për frekuentimin e shkollës nga Daimi, gjithashtu dhe nga motra e Daimit. Shkom të Anila, kërë këmë Anila, se Anila mërët më këtë shoqat në Romët, falim dhe për jasajt. Në moment, ka marrë një telefonat nga një për përfaqësuesve të kampit, të komunitetit Romë, që mbahet si lider në kamp, duke më shpreguar situatën e Daimit. Impakti parë që më vjen në mendje, më duhet të shikoj situatën nga afër. Në momentin që unë jam ndodhur në spital, kam gjetur prindërit e Daimit, të cilit të dy po çanin, sepse ju ishte rikonfirmuar për të disa të herë nga doktori që djali nuk mund të merrte një operacion nëse nuk do të kishte bazën materiale kirurgjikale, të cilën ata e kishin të pamundur ta blenin, sepse ishte një periudhë shumë e shkurtër dhe një vlerë shumë e madhe për të gjetur në momentin e duhur. Kemi kontaktuar doktorin, specialist, Artur Vukatana, i cili më ka konfirmuar që fëmija kishte probleme serioze sepse kishte thyrë kofshën dhe për të zgjidhur këtë problem nevojiteshin pllaka titanium plus vida, të cilat nuk i dispononte Spitali Shtetror i Shkodrës dhe ishim të detyruar të gjenim një mënyrë që t'i blinim në rrugë private. Doktori në lëna fat kohe vetëm 2 ditë, ndërkohë që rënja ka ndodhur të prenten, i takon të shtunë dil që për shumë institucione janë të mbyllura dhe ishte shumë pak kohë për të vepruar. Anila Prendushi, jo thjesht si një punojse e bashkisë, por dhe një njeri i dëmshur, do të vazhdoj më te interesimin e saj. Me një herë, unë kam vënë në djeni drejtorinë e shërbimit social bashkisë Shkodër, e cila ka shpërndar gjithë informacionin të organizatat partnere të cilat japin shërbime për qendrat. Me Anilën e kemi patur edhe më përpara disa bashkëpunime të suksesshme, kryesisht për projekte sociale mbi shëndetësinë. Për shembull kemi patur grupe grash shtatzëna, të cilat Anila i ka referuar për projekte sociale të qendrës Suksesim. Gjithashtu edhe familje në nevojë ose fëmijë që kanë patur nevoja të veçanta. Me Alketën ka kanë një wow e madhe, sepse kisha vënë në lëvizje dhe organizatet tjera.
Mirë po, nga që shuma ishte e madhe, nuk po arrija dot në kohë, sepse janë edhe procedura bankare, edhe e shtuna e dila që ishin në mes, nuk po arrija dot të bëja shifrën e duhur në momentin e duhur. Një nevojë emergjente, perëndia thirrja Anilën dhe Alketën në një detyrë të veçantë, ku ato pa neglizhuar asnjë sekond, përdorën çdo kur mundësi që kishin në dorë. E mbaj mend që ishte e hënë, herët në mëngjes, komunikimi parë me Anilën, e cila më telefonoi dhe më prezantoi rastin urgjent të këtij djaloshi 8 vjeçar, i cili ishte rrëzuar dhe kishte thyer shumë keq as këmbën e tij. Nevoja ishte shumë urgjente për ndërhyrje të mënjëhershme në këmbën e tij. Përndryshe, ishte një risk i madh që ai fëmijë do të mbetej i çal apo invalid për gjithë jetën. Sa po dëgjova për historinë, bëra një përmbledhje të shkurtër me informacione të përgjithshme dhe e përcolla tek donator të mundshëm të qendrës Chelsea. Gjëja tjetër që bëm ishte një vizitë në spital, ndërkohë që Daimi ishte i shtruar dhe po priste për ndërhyrjen kirurgjikale. Prezantimi i parë me familjet, prindrit dhe Daimin ishte me të vërtet prekës, plot emocione. Dhe në momentin që më po dila nga spitali, marrë një mesaj nga Alketa, që më thotë që e kemi marrë okejnë që të kemi blerën e këtyre materialeve. Dhe unë në moment jam këthy sërish në spital pasi i kisha përshëndetur prindërit. Në momentin që unë këthej aty dhe ju thamë, shiko se më duket se i kemi zhjith gjitha, nana Daimit këthej dhe më putë durt, gjatë që unë nuk do të harë e kur. Dhe ishte, ndoshta nuk e dosha si veprim, se më dukte sikur po mbi vlerëson, por ishte një mënyrë shprehje dashurisë që ajo kishte si për fëmijën e vet, po ashtu dhe për mbështetjen që ne ishim t'i dhënë. Faleminderit shumë nga Anila, që Anila e ka bë, e ka sjell Daimin tamam në këtë gjendje. Mirënjohës, shumë mirënjohës të dy, edhe nana edhe babai. Alketen e ka sjell Anila, që Alketen e kam njoft, faleminderit shumë nga Alketa që ka bëjë dha ju këtë punin, me gjithë Anilin. Dhe nuk do të mbaroj me kaq, pas sigurimit të shumës së kërkuar për mjetet kirurgjikale, Anila do të merret personalisht me blerjen e tyre. Kam shku kam bërë blerjen në Tiranë, pastaj jam rikthyer në Shkodër sepse do të bëte blerja që materialet të futeshin në sterilizim. Pastaj jam rikthyer prapë pranë familjes për t'i mbështetur. Ndonë se askush prej nesh nuk do të donte t'i hapte derën një sfide, përveç në kohë të tilla, gjithë se cili mund të kuptoj mbështetjen dhe dashurinë që ka përreth. Atëherë në momentin që po prisnim për operacion, Daimin e kanë mbështetur jo vetëm unë, por e kanë mbështetur pothuajse gjithë banorët e kampit. Operacioni shkoi krejt mirë, në periudhën 5 ditore postoperatore pa asnjë formë në lëkimit. Rezultoi me sukses, pastaj djali me qetësues, filloi mori veten edhe familja filloi u qetësu. Pasi Daimi kishte dalë nga operacioni, unë kam shkuar dhe kam vizituar përsëri dhe inkurajimi më i madh, kënaqësia më e madhe që kisha në zemër, sepse në fytyrën e atij djaloshi, sapo unë i thash, e shikon Daim ti a dole, shumë trim, ai buzqeshi. Dhe ky ishte shpërblimi më i madh për te gjithë kësaj që paraj kaloi. Për mua përbesoj për se cilin që ishte i përfshirë në historinë e ti. Ne kishim përgatitur edhe disa dhurata të vogla, edhe si shpërblim për kurajon edhe në një farë mënyrë forcën që ai djali vogël tregoi përmes gjithë këtij procesi. Edhe për vetë Anilën, e gjithë kjo situatë e çoi në një njohje më të thellë të këtij komuniteti, duke larguar çdo paragjykim apo skepticizëm të fshehur. Ishin momente të vështira sepse lotët e asaj nane nuk kanë pushuar tre orë rresht. Dhe seriozisht kur i shef nga i herë kështu që shofim fëmin situatë rrugë, gjatë që ne i shofim shumë shpesh, gjithë i shofim shumë shpesh, dhe na shkon mendja si kur ato janë me nefregist kundrejt kësaj gjoje. Por unë personalisht u binda se është krej diçka tjetër. Mu desh kras për të bindur. Mu më bo qefi, më bo qefi. Tha shiqir që mu shpetu djali që qëtë në kam. Por kjo histori tregoi dhe gatishmërim dhe profesionalizmin e stafit mjekësor, që në bashkëpunim me mirësjelljen dhe edukatën e familjes Hymerllari, secili mund të bënte më mirë pjesën e tij.
Që në momentin e parë që un kam pas kontaktet me mjekun specialist Artur Vukatana, kam pasur një bashkëpunim shumë të mirë. Ai ka komunikuar me ne edhe jashtë orarit zyrtar, ka komunikuar vazhdimisht me mesazhe për të ditur nëse ne po arrinim dot të blenim materialet kirurgjikale. Na ka mirëpritur sa herë ne kemi kërkuar në takime, edhe gjatë kohës që fëmia ishte në spital. Gjithashtu kemi gjetur edhe një staf infirmierësh, të cilët e mbështesin me serume, me terapinë ditore. Mënyra se si e trajtoshin fëmin ishte mënyrë profesionalizmi. Normalisht Daimi është fëmi, dhe si fëmi gjithmonë spitalin e ka frikë. Jena mundu me afru me tëna mënyrat që ai mos më ndihmë. Un vetëm thjesht si pacient spital. Në momentin kur ishim duke përcjell aty korridorit gjatë që mu duket sikur smarrote kurr, i gjithë ishin duke përshëndet me fjalë të ëmbla, me fjalë të mira, djalin në momentin që ne po përcjellim për sallë. Un kam qenë shumë mrekullueshme nga i saf. Shumë mirë. Të them të drejtën, gjithë përfshirja e stafit duke filluar nga doktori, mjekët, sanitarët, edhe kushtet që ishte aty rreth rrotull, tek unë ka lënë një përshtypje shumë pozitive. Edhe e kam vërejtur gjithashtu edhe në komunikimin e thjesht që ata kishin, që në fund të fundit kjo është një fëmijë. Ne do bëjmë më të mirën, edhe në fakt kanë bërë më të mirën për kushtet, mundësit që ofron puna e tyre edhe rrethanat ku ata janë. Dhe jemi një djalë shumë i mirë, djalë i urtë, nuk na ka bezdis, nuk na ka sjellë shqetësime. Ka fëmijë si bën zhurm, nuk na lajnë me bëhet terapi. Kurse dhe jemi po ka një djalë shumë i mirë, na ka lajnë me bëhet terapi e ilaçet e gjilpanat e medikamentet që ja kena dhënë na. Djali, kur u bo, ka qenë i fije keq, po tash jo është më mirë. Daimin e shof sa të krejt mirë, është bëhë gati për me dalë, me shku në shpi, po limje, po temperaturë, po shqetësime. Prindrit kanë kënë shumë mirë, shumë të edukum, njerës shumë qetë, shumë njerës mirë, shumë mirë njësë. Kur marrë është vetë me prindrit e fëmijës, është knajtësia dhe për infirmierin. Diçka tjetër që unë si një qytetare për te i punës edhe profesionit në atë spital, thjesht po vreja në fund të ditës edhe po mendoja në fakt se cili prej këtyre doktorve, mjekve, infermierve, bluzave të bardha aty përballet për çdo ditë me një punë të jashtëzakonshme, plot vështirësi, plot stres, plot halle, edhe përballon në mënyrën më të mirë të mundshme. Si çdo aventurë, edhe aventura e Daimit përcolli mesazh dhe gëzim. Falenderoj juve, Anilin, shoqatin, faleminderit për jush, edhe doktor Arturin. Së pari do doja ta falenderoja për të gjitha herët që unë e kam bezdisur në thonjza, për të kuptuar situatën dhe ai pa përtuar, më ka shpjeguar si nga ana profesionale, gjithashtu edhe duke futur edhe anën shpirtërore brenda, për situatën e Daimit dhe mundësitë që ai ka. Para dy ditësh, ka ardhë dhe ka bërë grafinë e fundit, është krejt mirë dhe ka fillu testë, është normalisht si tanë fëmijë tjerë, dhe për pak kohë do lozin dhe jetojnë si gjithë tjerë. Normalisht ka nevojë edhe për një intervent tjetër, por jo me shpenzime, si herën e parë, sepse ato materiale do hiqen prapë, dhe e do vazhdojnë jetën normalisht si gjithë tjerë. Jemi mirënjohës që se cili në kohën e vetë, në mënyrën e vetë, po jepë të ndihmën e duhur. Kur se cili për nesh i kthen shpinën indiferencës dhe paragjykimit dhe i hap krahët dashurisë, do të thotë të sillesh dritë të shpresë në mes të tunelit.